شكري شكرا هذا انا ولشت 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 ها اعطيني هذا تشابو تشاشكا تشاكم لي اكم لي نيابارات تشسيغة الرانسا صايرة تشتران دي كوش كيفيش بان بيب تشتافتي كوم يابو فميلة هذا كور نيس كان نموت من رايمو هاي باين شتو شبيت اوه با ميلة باسكا بوس انجي ديول شم يم تو ديشو سسيم قد ديش اشكا بان ورنا بابي تشاير دا بابي تشاكو كشاتاش Pianisëm me Dielsën. Diels, a ki frajer? Kush mëre, une a? Normal që jo, bab. Aha, endina. A përshe? Su në rren, së su a që të rren, kë ka me fishklue. Hade, ka të drejsh tashti. Dhe që në të fulle, bab, veç të fulle, sen të tërë. Veç je të fulle, a po aparat, veç është të fulle, a po? Mirë, basës po fjeshtar mirësht. Që ka që më interesoj për ty? Vazhdoj me kipisen. A e pen cigarrën. Piu! Qa tha bre? Mu së më interesan a vetë që s'ken i tjo, në një herë fulli, që mu së përsh një lojnë tash. Pa nese nese se pa në zonë e ty se lovesh, hajt, qa ke bëllë gjithë në ditën? Pa vesh pak, a është e se, thash që të mu me më zonë në rëmë, dhe me thonë me bu për ka dhu drejtë, s'ko problema, po? Pa pa, na këtë i nam djelë me të në zonë në rëmë ty, si të fishtë në aparatit ti, fërfër! Mirë pra, djesë që më qumë e sabat t'i ku morë 20 euro pe i gjepit, t'i ku morë edhe qezat e kirë, t'a ku më vjedhë kirë, një më shku e ku morë një diler, kina shku kina shi drogë me të, edhe me qatë palë që kina shi të notën në nashku në diskoteke në nejtë, e ty t'kom rajtë kishë e më shku të një shëk me bujtë. Ha? Nuk fishloj, a përshë? Ha, yes, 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 fitoma, fitoma! Qka? Qysh? Ku ku qysh e shkova para ne u ktheva në gjysë rrugës, qysh mëre e vlatë shto, qysh mëre e bënd të kështo, atë a dhe mëre që unë e kur mëre s'ja ku bua familjës tem kështo, asë nuk e kom rajt asë, edhe gru dem që e du shumë kur s'ja kom rajt asë. Aze mu m'ka rajt asë? A qështë të ti mu po ma këthen dashnin e madhe që e kom dajte ja, një që si gruje besnike që asë peshpije kur nuk dhe. Qka s'po marojnë ditë sotet, vesh mi prish familjes. A te gjujnë bërlër?